Ndoshta gjymtyrës s'kan me ta vu fort veshin, as vullnetin ndoshta, por mendjen mos e lën me ik, atë jo, atë duhet me e pas nën kontroll të plot, apo merr vesh, mos me u bar robi mendjes, por mendja robnia jote, se munden me të ngri gjymtyrt, kam të durt, por ani, ato shkrim prap, kurse po të ngri truni, edhe me kujtimet duhet me pas kujdes. Mos i osh e mos i fto, apo merr vesh, ruju për i kujtimeve. Mjeshtria e pedagogut është profesioni më i bukur për një shkrimtar, gjykimi im. Pse them këtë? Për faktin që ke të bësh me të rit, në kuptimin jo thjesht me student tashma, por me lexuesit, që e kam qenë një rast edhe lexuesi ideal, është studenti i letërsis. Dhe në këtë kuptim jam më i fatshëm, i fat jashtëzakonshëm.